Mbi 150 persona i janë bashkuar sot aksionit për durimin e gjakut në Ratkoc të Rahovecit. Kjo nuk është hera e parë që në këtë fshat organizohet një aksion i tillë i cili ka si synim të dalë në ndihmë atyre që kanë nevojë për gjak gjatë trajtimit të tyre mjekësor. Për herë të gjashtë më radhë në Ratkoc të Rahovecit u organizua aksioni për durimin e gjakut. Në mesin e shumë vullnetarëve, aksionit janë bashkuar edhe shumë të rinë të këtij lokaliteti. Është një ndjenjë shumë e mirë, shumë një ndjenjë veçantë. Do më fanë, në dhuru gjak me shpetu jetë është ku pa dush një ndjenjë matë mirë. Një pik gjak, një shpeton një jetë. Edhe na për që ata kemi po edhe dhe ta vazhdojmë deri në vdekje. Pas do vit na kemi po edhe japim familjarisht. Aksioni për dhurimin e gjakut është mirë pritur edhe nga përfasuesit e qendrës për transfuzionin e gjakut. Është shembulli për gjitha vende tjera të dinë edhe të marrin si shembull fshatin e Ratkovcit, edhe me këtë rast i kisha apeluar gjithë qytetarët e Kosovës ta marrin si shembull këtë organizim i cili bëhet në fshatin Ratkovc me 5 shkurt, në fshatin Dinjë është me 5 janar. Urojmë që gjithë t'japim dhe kur mos marrim. Dhe jo vetëm fshati Ratkovc, fshati Denë, fshati Atparet, por edhe të bashkangjiten edhe komunitete më të mëdha të qytet dhe Kosova të prinë në rangun e dhurimit vullnetar të gjakut. Rreth 150 vullnetar morën pjesë në aksionin e sotëm për dhurim të gjakut në Ratkovc, aksion ky tashmë tradicional.